Rikthehemi në Good Morning Albanians në këtë pjesë të fundit për të diskutuar në fakt për një peticion i cili ka bërë shumë njerëz pro edhe kundër ti dhe sidomos ka nxitur dhe shumë debate sepse bëhet fjalë për atë çfarë transmetohet. Për disa kohësh eksperti i sigurisë Fabian Zhilla ka ndërmarrë një peticion i cili quhet Skama Turp, ku i kërkon qytetarëve që të nënshkruajnë për të mos lejuar transmetimin e programeve të cilët kanë përmbajtje erotike, kanë provokime, përfshirë këtu edhe episode të dhunës. Shumë njerëz e kanë mbështetur këtë nismë, sikur se thash më përpara, por ke pasur edhe të tjerë të cilët e kanë vazhduar që t'i ndjekin këto programe të tilla duke thënë se kanë klikime dhe shikueshmëri dhe sidomos janë programe të cilët ata thjesht i ndjekin për dëshirën e tyre. Ne do të bëjmë një bisedë ku do kemi në studio zotin Zhilla, por do të kemi edhe Krishnik Hysajin, i cili është producent, moderator dhe është marrë me programe të shumta televizive të zhanrit të reality show në Kosovë por edhe në Shqipëri. Dhe do flasim edhe ndoshta dhe programin tënd, Krishnik, i cili ka emrin The One Show, po ashtu gjithashtu ti je edhe i angazhuar në politikë, ndoshta kështu që edhe mund ta zgjerim pak edhe më tej këtë debat. Mirëmëngjes Fabian, mirëmëngjes Krishnik. Faleminderit që jeni sot këtu për ta diskutuar nga të dyja krahët, të atyre që i duan dhe ndoshta të atyre që kanë hapur dhe peticione me emrin Skama Turp. Fabian, po e nis fillimisht me ty. Pse vendose që të krijosh një peticion të tillë? Në fakt, unë kam bërë një analizë nga vipane sociale si pedagogi i së drejtës dhe i çështjeve të sigurisë, pra unë merrem me fushën e kriminologjisë dhe ne studiojmë faktorët të cilët nxisin të rinjt drejt dhunës dhe drejt kriminalitetit. Dhe një nga aspektet që ne studiojmë është dhe roli i medias. Në këtë kontekst, një pjesë e analizës time u fokusua dhe në emisionet të tipit reality show, të cilat deri diku nxisin hiperseksualizëm, nxisin dhunë dhe kjo sigurisht ndikon në psikën e të rinjve tanë. Koincidoi dhe me një periudhë vere ku ka pasur disa emisione me ngarkesa për mendimin tim të tejkaluara të erotizmit, të cilat sigurisht për mendimin tim dhe nga studimet, ne do flasim, nuk është se ky është diskutim që ka filluar 1970 në Amerikë dhe ka dalë një publikim i atëshëm Triumfi i vulgaritetit. Dhe është parashikuar që duke filluar me reality show dhe me media sociale, ne do të kemi tërësisht një përmbysje vlerë, sepse lejon një, le të themi, ka avantajin e lirisë, më nga ana tjetër ka disavantajin e mos filtrimit, le të themi, të certifikuar të dijes, se cili mund të flasi, se cili mund të komentoj, por këtu ka humur, le të themi, aspekti i edukimit shkollor dhe pikave të referencave se vetëm në Shqipëri? Jo, në gjithë botën. Ky është problem, ka kritika në gjithë botën, për shembull, në ITV4 është ndaluar emisioni sepse pati dy vetvrasje. Nuk dihet nëse ka pasur lidhje drejtpërdrejti me emisionin fjalë, por mendohet që një nga shkaqet ishte ai. Menjëherë Komisioni Parlamentar Anglez Britanik ngriti morën një nismë për të studiuar impaktin e reality show dhe ata menjëherë morën disa masa ligjore për të kufizuar dëmin dhe për të lejuar sigurisht lirinë e medias. Se ka dhe reality show, cilat janë jashtëzakonisht pozitive, nuk po flasim reality show si format, por ne po flasim reality show të cilat, dhe këtu nuk është vetëm reality show, është dhe edhe media, edhe filmat, no? Edhe muzika, edhe reklamat, janë të gjitha ato cilat ndikojnë tek të rinjt për të shkuar drejt dhunës dhe për të zhveshur nga ana kulturore. Kika, gjitha tha Fabiani, bjen pak ndesh edhe me programet që ti bën. A je ke qenë në dieni të këtij peticioni dhe një koment? Unë fillimisht përshëndes Fabianin. Bota demokratike e lejon që çdo kush të shprehë mendimin e vet, çdo kush të protestojë në mënyrë ndryshme. Mirë po duhet dim se si rrëkur reality show që ne, unë sepse unë një kompetent flasur vetëm për reality show, jo për gjëra tjera. Çdo reality show që ne vjen, ne masim pak a shumë publikun se a jemi apo nuk jemi për të bërë një gjë të tillë. Dhe në momentin që neva audienca na krijo dhe në momentin që ne arrim të grumbullojmë brenda 24 ore gjysë milion shikues në një programacion të tillë, për neve kjo thot që po, keni audiencë. Dhe këtë do publiku, po thua. Po pra, këtë do publiku. Dhe në momentin që unë shpall një audicion, dhe në këta audicion kam mëse një numër të madhë të konkurentve, unë normal që jam mbështetës i kësaj gjë, sepse këtë ma do opinioni. Dhe këtu thire mund, sepse këtë ma do njerëzit që kanë apliku për këtë punë. Normal që edhe ne kemi, si shpo thënë, haters në këtë kuadrë. Mirë, pa jo që farë duhet themë që ne jemi në basë një kërkese të cilën ne e kemi duke realizur.
duke fillu nga emisionet që janë emisionet dashurie, unë jam kompetent për t'las për Ismailovin, kur jemi edhe për atë shoh. Nuk e di në rast se i ke ndjekur këtë që të po përmend. Nuk jam ndjekur. Ismailovi është lloj emisioni të dashurisë që kanë mediat këtu, është It's My Home i Dan nga Ismailovi. Po, jo, është mbyll në transmetim televizimi, po Prime dhe YouTube ja vazhdojnë mbesin. Ajo çfarë ne e kemi të sigurt është që ne po bëjmë diçka që na e dorin ia. Ne po bëjmë diçka që po kërkohet nga njerëzit. Ne po shesim atë që na kërkohet. Si komenton këtë? Pra janë kërkesat e njerëzve, të rinjve, thotë. Kam idenë që premisa që thotë Kika është premisë tërësisht biznes, domethënë jemi zhvendosur nga roli i medias. Më përpara media ishte perceptuar me një funksion informues, me një funksion edukativ dhe me një funksion opozitar. Tash kemi dalë në median tërësisht business oriented dhe kjo është një media e cila përpiqet të tërheqë vëmendjen e njerëzve. Dhe padyshim, nëse ju do të nxjerrni pamje të forta, pamje erotike, sigurisht ato tërheqin vëmendjen. Ktu nuk po bëjmë, jam i bindur që nëse ne do marrim një femër të zbuluar këtu me bikini dhe ne sigurisht njerëzit do shohin atë. Pse? Nuk është se njerëzit e shohin se ka vlerë, njerëzit e shohin se ka kuriozitet. Dhe po thoni që nuk transmetojnë vlera. Absolutisht. Dhe fakti që njerëzit e shohin, s'do të thotë që këto kanë vlerë. Padyshim, unë jam shumë dakord. Ky është marketing. Pyetja është, a duam ne si shoqëri të orientohemi drejt sikushmërisë e cila na çon për mendimin tim dhe drejt degradimit? A është kjo pyetje për Kikën ndoshta? Ja, do bëj një pyetje tjetër. Ju e keni parë që sot ka shumë individ, bloggers, whatever, të cilët janë surrogato të këtyre emisioneve. Dhe gjua tyre, nuk e di, keni, nëse keni ndjekur, kanë më shumë shikime se sa këto lloj emisione. Dhe shumë shpejt, të tilla emisione që të qëndrojnë treg duhet bën më vulgare. Pra, nëse të fillon, të kalon ato që vetë kanë prodhuar. Sepse ekstremi do të prodhojë ekstremin, dyshe del nga tregu. Kur je rallë të shoh, je pas skenar. Sigurisht që ne për t'i fusi konkurent aty ne bëjmë një lloj psikiatrik të psikolog. Dhe marrim një sinjal nga psikolog, është për të fut apo s'është për të fut. Ne nuk mund të përgjigjim në asnjë mënyrë se çfarë roli apo çfarë mund bëj Fabiani apo çfarë bëj Kika brenda një reality show, sepse ti momentin që aty mundosh të futesh skenar për brenda ti ke dalë nga bota reality show. Po pra, dore ju keni një përgjegjësi, sepse tani ju keni marrë përsipër të krijoni një platformë. Dhe ju keni marrë përsipër që të thoni që nëpërmjet asaj platforme ne do bëjmë një X emision. Dhe padyshim ka disa rregulla se ndryshe, domethënë reality show nuk është reality. Domethënë mendohet që aty ka një skenar, ka disa regjizura se ndryshe i lëm njerëzit nga televizioni, mbar nga opinioni. Mirë, ne po flasim tani ç'është koncepti reality show. Mishë ti e një Fabian, fal. Një nga programet që ka punuar dhe Kika, kë një jeti, It's My Love, apo It's My Home. Nuk ta komentojmë konkretisht si për rastin konkret. Si ke pa dy rastet të dhonshme që ka ndonë It's My Home. Tani, unë jam kundra, atëherë, unë nuk mund të merrem sepse është të argjoj shumë ko. Unë jam kundra parimit dhe vlerave. Pra ne jemi një situatë, ne po flasim që Shqipëri, që ne po në largohen të rritë në mënyrë masive. Pra unë e pedagogë në universitet, unë shohë që më vjen për balë. Shoh se sa është të rënuar nga pipame. Sot njerëzit nuk lexojnë, nuk dinë të shkruajnë, nuk dinë të flasin, po flasin në universitet. E kanë fajin këto reality show? Një nga aspektet është dhe qasja që ne po orientohemi drejt sikushmërisë dhe like-eve. Dhe thash, të marrësh like nuk është vlerë. Sot, sepse është kthyer antivlera në vlerë. Thash, nxjerrë lakuriç, nxjerrë me bikini, nuk e di. Ti je i bindur që do të rreqi. Të bëj, jemi shumë afër pornografisë. Shumë shpejt do legalizojmë pornografinë. Dhe pornografia, pra, ajo që tani kush është problemi që bota sot, po flasim për social media, po shkon drejt kufizimeve shumë të forta. Pse? Sepse është inxhinierimi që i bëhet për ta bërë, për të luajtur me atë që quhet varësi. E dini pse ndalohet pornografia? Për një fakt thjesht, krijon varësi. Dhe media sociale sot është e inxhinieruar, sot punohet me atë që quhet behavioral sciences, ata kanë ekspert të cilët merren se si ta bëjnë social media atraktive. Provoni t'ia ishin një fëmijë 10 vjeç celularin nga dora si do përplaset atje në. Aty tregojnë që kemi varësi. Tani ajo që do të thot Fabiani është që nuk transmetoni vlera. Pra ju shihni vetëm të ardhurat tuaja dhe nuk shihni atë që ju ofroni publikut. Dëgjoj. Unë si televizion, unë si produksion. Nëse do jam korrekte me atë që ju përcaktoni. Aty jemi me Fabianin.
Mun si produksion, mun jam deri më tash shumë okay me veten sepse un kam një audiencë. Okay me veten, po si okay me popullin. Jo, po në momentin që jam okay me popullin, un nuk jam shikuar në televizion. Un në Kosovë mam si emisione më shikuar. Edhe për këtë arsye do jam ne këtu. Po po, Fabiani thotë që ti përdor emisionin tënd për promovuar vlera, jo për të. Me fal, un në momentin që promovoj vlera siç i kërkon Fabiani, un në shikueshmëri në YouTube kam 20 views. Ti thua që antivlera shikohet në shtëpi. Antivlera shitet, antivlera na mban dhe antivlera, domethënë duhet jemi këtu sepse reality show. Është vërtet, është vërtet që mund të ketë një antivlemi, por ne nuk kemi përgjegjës me atë që ma krijon mua banori brenda, apo me atë që ma prodhon mua konkurrenti brenda. Fabiani komenton në link. Ju i seleksiononi, shikoj, ju i seleksiononi njerëz, tash se ju keni një profil, ju nuk merrni për shembull një profil i cili nuk shet, sa ne këtu është aftësia juaj. Tani ju pranë energjizor të keni atë shikueshmëri. Pra ti shumë mirë, ndërkohë ti po inxhinieron shoqërinë. Ti vërtet e fillon, ai fillon me kuriozitet dhe ti tani po edukon që të marrë vetëm këtë lloj ushqimi. Është një pjesë energjike. Dhe personazhet. Jo, dhe inxhinieron shoqë. Jo, jo, jo. Ka dhe inxhinierin, po këtu është gjizura, pra këtu është aftësia. Ai inxhinieron që ata të bëhen dependent. Po mirë, Fabian, pra ti po thua që dhe i stimulojnë vet që të krijojnë situata? Në asnjë mënyrë, dëgjoj. Un kam kaluar nga rasti i zonë. Jo, jo, nuk po flas për emisionin e Dorian, nuk po, mos. Un jam pika. Po. Nuk po flas për Dorian. Un ta them, un kam marrë nga një rasti show në Shqipëri dhe kam dalë nga rasti show dhe e njëjtën gjë kam prodhuar në Kosovë. Në asnjë mënyrë, asnjëherë po flas si kik, sepse un kam dalë nga një akt i dhunës, jam përjashtuar nga rasti show. Në asnjë mënyrë nuk ka ardhur asnjë urdhër apo asnjë preferencë nga ana autorësisë. E kemi bërë se kemi ndjerë dhe kemi bërë se është bërë ka. Ka që e njihe kikën që ka dalë si produkt të një programi televiziv, reality nuk show? Nuk e njihe, unë kujtoj, unë kam ndjekur programet Shqipëri. E njihe si personaj, ndoshta apo jo? E kam dëgjuar, të tem i sinqer. Unë mbaj mend ka fazën e artë që është bërë këtu. Në fillim, nuk e di nëse Dori ka ndjekur në fillim, atje vinin njerëzit me turma poshtë balkoneve, se atëherë bëheshin në përdisa shtëpi dhe shaheshin dhe aty ka nisur për mendimin tim hapat e para të tifozërisë të dhunshme. Na rikthej pak në vëmendje këtë kemi filluar të rrepim më parë. Po, unë kam dalë nga një me album, po flas për Big Brother 8-ën. Ka ndonjë një acarim mes nesh, një sulmi në brenda shtëpisë së Big Brotherit mes meje dhe Albës, koincidencë e debatit, filloi dhe futet aty ku nuk ban më dhe normal që arritëm drejt të sulmit. Dhe unë që ja kam kërkuar faljen edhe sot jam shumë fajtor kur e shoh sepse ndaj meje është me gjithë respektin që ka qenë femën. Ajo është farë mund të themë, është që gjdo banor që futët brenda, po fillon nga eksperienca ime, një ditë pendohet për atë që ka bë, sepse janë pendu dhe vetë. Mirë po, duha ta them dhe kjo, nuk është që neve na detyron dikush na bëjmë, po ne e bëjmë sepse e ndjejmë, e është feeling që linë moment dhe ti e bënë, sepse kjo është reality show. Po si ndihesh tani që Fabiani ka bërë peticionin s'ka më turp? Jo, unë do të diskutoj. Nuk kam hiç që të bëj për shkak se e kam bërë fillim. Por tani po bën ndoshta të njëjtën gjë me. Jo, nuk ka bërë. Unë po bëj rajt të show, jo atë dhunën. Ja ta diskutoj me Dorin miqësisht. Dori është, shikoj, unë mendoj që Dori është nga regjisorët më talentuar. Dhe po diskutojmë brenda, shikoj, ta nxjerrim se tash duket sikur vëmë në spot njerëzit. Spari, unë dua të ftoj ata regjisorë të talentuar. A ka mundësi që në përmjet të platformave ne të promovojmë njerëzit cilët punojnë, njerëzit që arsimojnë, njerëzit... Dhe këtu është mjeshtria, Dori. Do më thënë, unë e kuptoj, por e dhjo, vulgaritetin e ta pranojmë. Shetë, a mund të bëjmë anën pozitive të shesi? A ti ta inxhinierojmë shoqërin tonë, drejt modeleve të shëndetshme. Po ti ka vjen nga një reality show dhe po, mi, e pa, ajo është ai e pa dhe i kupton defektet, asa tash ai është shumë më mirë që Kika vjen dhe ka qenë lojtar brenda. Tash është regjisor dhe e di problemet. Po mirë Fabian, ti e ke vendosur dhe emrin e peticionit s'ka më turp. Çfarë ku është turpi? Domthon ti ke ndjekur këto reality show çfarë të shqetëson më së shumti? Atë atë. Ndoshta edhe te aja të top. Te një prej reality show që ka punuar edhe Kika. Atë. Jo, ky Ismail Hamid tash e kanë ndjen. Çfarë është turp? Atë, spari ne detyrojmë njerëzit të dalin nga vetja. Dhe këto ngjerë në përfilmime. Ne, një nga kritikat që i bërë të tila reality show, jo të gjithave, ke The Voice, për shumë, është tjetër që ka ca që bëjnë me gara, do më tënë që i promovon, le themi për pjekën, nëzirë disa vlerat tjera.
apo çishte edhe health kitchen këto problemet, edhe po më ndryshe. Njerëzit garojnë duke bërë diçka të shëndetshme. Kjo është perfect. Për mendimin tim, informon në një farmë. Jo, dhe nxjerr një vlerë tjetër. Pra, ai po përpiqet bëjë një gjell të mirë, të gatuaj mirë, të bëjë diçka me vlerë. Dhe kjo është reality show. Absolutisht jam pro, do të bile do dal, do flas, do t'i ndihmoj diçka sportive. Kur shkojmë tek dhuna verbale, hiperseksualizmi, mos harrojmë që ajo femër dhe ajo mashkull se jeta vazhdon. Do futet nesër në politik, do martohet, do ketë një jetë tregtare. Këto pamje ngelen qarkullin. Për çështje politike, për çështje politike, po jam bëhet pjesë e politikës. Për çështje politike, më reality show se sa në politikën, për nëpër kuvende, nuk ka asnjë reality show që mund t'ju kaloj. Gafat që ndodhen nëpër parlamentet Kosovës, Shqipërisë, kuptoj se edhe Italinë, asnjë reality show me marr me analizë mirë dhe ne si regjisor të thirrur për atë nuk mund t'ju kaloj. Për çështje politike, sepse vi edhe vetë nga ajo pikë. Kam qenë vetë kandidat. Mos i zgjedhim ata deputet, zgjedhim të saktë. Edhe lufta e deputetëve është se kujt i shiten më së shumti. A të kanë diktuar në reality show kur ti je kandidat? Ai po thotë që ne nuk i zgjedhim ata. Ne jam kontra atë lloj modeli deputetë. Dikush i ka, dikush i zgjedh, dikush i zgjedh deputet, pa marr pasysh kanë zgjedh Kikën apo nuk kanë zgjedh Kikën, dikush i ka zgjedh atë deputet. Po praktikës, e po inxinjerën shoqërinë. Me Rozën, me bicycle Rozë, sigur se ja të marrim. Atë deputetët që s'din të lexojnë të dy fjalë. Ti të ndikoj reality show në kandidaturën tënde dhe në jetën politike. Mua më ka ndikuar shumë reality show, po flas për sa i përket, un kam pas shumë pengesë në grumbullimin e votave në reality show, sepse njerëzit nuk ja besonin Kikën seriozitetin në kuvend. Është ajo Fabiani. Jo, nuk unë prapë të them, nuk e kundërshtoj Fabianin për atë që ka bërë, sepse unë e di si është realiteti sot. Dhe jam shumë okay me të, mirë për duhet jemi okay, unë e kam thënë shumë hapta zi që unë nuk jam fakultet, as nuk jam shkollë që edukoj njerëzi brenda reality show-it. Po pra, ka ndryshuar roli medjes. E kupton, unë ftoj në programacion konkurent që vinë, unë fust në Instagram një aplikacion, edhe duke njështë kam vetëm 8.000 ndjekës, edhe në pasi që zhohen, 5.000 kanë aplikuar. Kjo është media që do fitoj, ju do dilni nga skena, ju që këtë që bëni, gradualisht, kjo lloj gazetarie do vdesi. Pra gazetaria investigative... Dëgjoj, janë media të ndara, që janë njuzi, që ne nuk vim të njuzi me trokit për më nga transmitu, sepse ne edhim që nuk kemi qasje, dhe ne kemi media që ne shkojmë për të transmitu. Dori në çdo televizion sot. Kika, që menë këtë dojë, do drej emri. Kika. Atë, kërkojnë të jesë. Ok, pa mëra. Kika, atëre, në çdo program televiziv sot, në çdo televizion, ti ke reality show. Jo, në qita. Po në shumicë. Në shumicë. Euronews-i nuk ka. Kemi, po thash news-at s'kan. Prit dhe pak. Atëre, kemi deputete dhe deputet që sillen si në emisionet e reality show. I keni parë juve? Me skena, pra problemi s'ka ma turp, nuk është vetëm të reality show, këtë po thua. Po pra, me se jam unë për shtimë. Po është, a ishtë me se jepo e vazhdojnë. Po pra, po inxinjeri. Me se jepo e vazhdojnë programin të. Kika nesër do të vendosin, sepse shiko, Kika ka disa standardet veta. Do shkoj, e ka lejuar deri këtu. Por që të vazhdojnë që ndrosh në trek, do shkoj drejt ekstremit. A i nuk do të apranoj, do të besoj unë. Dhe qa, unë nuk me fajnë. T'jem shumë i qartë. Kika në emisionet që ka, në reality show që ka, nuk ka shku asë njerë me dëshine vetë të ekstremit. Që i shkojnë banorë të Kike, që i shkojnë konkurrentë të Kike në ekstremit. Kemi, a i Kike zgjedhur banorë për prekish. A i e ta që dalin edhe nga vetja. Unë kam zgjedhur më të mire nga ta që kanë aplikuar. Unë prapë të dhe. Kika ka zjedhur ata që pranojnë të bëjnë ekstremit. Dhe vëtër, unë kam zjedhur më të mirë. Unë nuk e thashtë të thamë Lëriani, unë kam zjedhur më të mirë. Unë zjedhur dhe që ka pranu të i bëjt gjitha. Keni parë një emision, unë kam martë të thamë. Unë kam zjedhur më të mirë për të bërë shovin të. Ra, dakord, bje dakord me këto që thotë. Dhe t'i zjedhi ato që janë nërë që arin bëjnë ekstremi. Do me dhënë Kika po spekulon dhe thot, digjo. Dole dhe mishë nga kjo gatuma me të realitishon, se përshë që bje dakord dhe që bje dakord dhe realitisht. Unë nuk kundërshtoj të mirën, dhe jemi shumë sigur. E mirë po, e ajo që farë është kësë, dhe të bo ndohë peticionë, sa të duanë? Ne do vazhdojmë punën tonë, sepse neve na do populli, kështu. Bota demokratike, unë jam... Unë jam pro këti, jemi botën demokratike. Po të nuk të ndikon të ua peticionin se do të vazhdojmë. Nuk më ndikon, sepse unë kam produktin tim. Po, po. Po mirë, a i gjithë pa, i ke parë ti ose ke hasur që përshumë të dy një prinder, fëmijët duaj, se duke ndenjë në rrjetet sociale dalin.
pjesë të reality show. Keni parë që edhe fëmijët tuaj mund të ndjekin me dashje apo pa dashje. Emisionet tuaja do duhet të ndiqni emisionet e Kikës po themi. Deshtëm dhe s'deshtëm. Ato që ne shesim Kosovë dhe Shqipëri, jo, deshtëm dhe s'deshtëm. Apo s'do që ta pashojnë tjetër? Dëshira tjetër, a do apo s'do? A do ja pa pyte shumë me deshtëm dhe s'deshtëm, a shpyte tjetër do apo s'do? Dhe deshtëm dhe ata do e shofim. A ti, a do doje ta shije? Ta shite fmija? Unë prapo të përgjigjem, ne deshtë duam apo s'duam? A do ti, leti, a do apo s'do? A do, ta ta shojnë? Unë sa të që s'do të nuk dua, e këtë masysh. Unë sa të që më s'dua. Ja, unë jam e ty me peticionin. Mirë, po unë do vazhdoj punën time, unë do vazhdoj me punën time. Të flasi pak edhe Fabiane. Atëherë, unë po të them se... E ndalon si mbrëndon fëmijën ti nga, ose më tepër një koment për të që vetë nuk do të ashoj, fëmija vetë, po e shetë. A e dini ju që të gjithë tajkunët e medjave sociale ju heqin telefonin celular fëmijëve dhe nuk ju lejojnë përdorimin e medjave sociale? Pse? Po ja u shpjegoj, kanë marrin gjeni të teknologjisë për inxhinierimin, për ta bërë në addiction. Prandaj ky është shqetësimi, e di dhe Kika këtë problem. Që po hyrë atje, njeriu futet pastaj në aktorin, filloni duket vetja sikur flet me gjuhën e aktorit. Pse? Kush është ajo gjetja me reality show? Duke qenë se në modernizëm ne na është zbrazur jeta. Pra nuk kemi më komshiu, nuk kemi vllajin, motrën, nuk kemi më thashë themin. Na duhet i thashë them tani artistik, është krijuar thashë themi dhe njerëzit tani diskutojnë. Kjo krijon shikueshmërinë, por gradualisht tash ajo do të kërkojë ekstrem. Dhe do dalim, mund shkojmë dhe drejt tragedive. Kika të tha faktikisht që peticioni dhe të vazhdoj, por nuk se do të pengoj. Po demokratike, ne po flasim dhe po diskutojmë. Si është rrugtimi yt për këtë peticion? Ke gumbulluar një pjesë të firmave, sa firma ke, sa prej të gumbullosh dhe çfarë procesi do vazhdosh? Atëherë ne synimi jonë është të nxisim një debat publik. Dhe unë ju falenderoj që na ftoni. Të nxisim një debat konstruktiv sepse ndihmon dha atë pjesë të regjizuarës, të reality show-t që vërtet do të bëj diçka me vlerë. Unë jam i bindur që Kika mbase do të vi një moment, mbase edhe kur të ketë arritur ato synimet e veta ekonomike, do të thotë dua të bëj një gjë të mirë. Unë shpresoj shumë. Ja, pyete, pyete. Dhe unë ftoj njerëz si Kika të na ndihmojnë, që sepse ai është në konkurrencë, unë e kuptoj, është presion shumë i madh, që gradualisht filloj me atë gjenialitetin e vet, dhe janë shumë të tillë, paqaj janë pakic, që hajde të bëhet një komunitet i tillë, që këto platforma që janë shumë të shikueshme, ne të shohim mundësinë për promovuar vlera. Kjo është kjo. Për promovuar vlera, unë kam një projekt të cilë është mbështet nga dy ministrit, po presim nga data 5-tator me daljen e treg, do më thonë është për talent show-in, ku përfshien qita mosha, të gjithka rally, do më thonë që promovojnë pjesë më të mirë që është në shqiptare. Do më thonë, jo, unë e përshëndes... është qik kontradiktore, të i promovojnë... Dhe gjon, nuk është kënatë sepse unë jam produksion dhe unë gjithdo herë i kam të ndara sektorët në dy rasin. Për që për pasion apo për biznes, ashtu sikur se thotë? Fabiani. Momentet që ti futesh në një treg, do dish që do bësh edhe për biznes dhe për pasion. Mirë, po duhet të them diçka, do të lidhem të kjo se a na pengon peticioni. Ndoshta autoriteti medial vizual apo Komisioni Pavarur Media në Kosovë mund ta merr parasysh dhe mund na dërgohet me shkresë, mund do si të ndodhë me It's My Homin që të dalim nga dalja televizive. Ama do gjejnë forma të tjera. Por që ja, ndodhim me It's My Home, një realitet, po flasim realitetin. Na largun nga opinionit, dhe më thënë, na largun nga kanali televiziv, çuditërisht, në YouTube, ne shkojmë deri në 1,000,000 brenda 24 orëve. Kështu nuk të intereson fare media, po thua se se ke kanalin tërë. Unë edhe ma mbyllë dhe në televizion, unë jam YouTube rahat me vetën këtu, bile di, edhe me dy shpërndarje që bën. Do më thënë, unë YouTube në ti me në shpërndarje me dy. 1,000,000. Jo, është realitet që njerëzit e shohin. Po mirë, do më japësh një koment. Është realitet, më largoj Fabianin nga televizioni. Ika, në YouTube s'ka çan bëj. Po vërtet po. Shiko, nuk zgjidhet, jo, nuk ne jemi ne. Do të merresh me mendimin. Jo, do të merresh me ndërgjegjësimin. Është ne kthehemi, për shkak ka një nen të Konventës drejtave të njerëzit që ne e përmendim shpesh. Liria e medias. Paragrafi 2 thotë përgjegjësia. Nëse ne nuk do të shohim, se tani këto shoqëritë civilizuara këtu bëjnë dallimin. Nëse ne do shkojmë atë fitim, korozion, këtu tani vjen një përgjegjësi qytetare, familjare, dhe thotë, dëgjoj, kjo nesër deri do më vinë në shtëpinë time. Pra, vërtet unë po bëj X para, por po e bëj me një kosto të rëndë. Dhe tani, se filantropia nga lindi, dhe ata do bëri milionat. Sot, shkollat më të mira, universitetet më të mira, të arteve, të çdo lloj gjëje kanë filantropin brapa. Pse sa i thotë më duhet nesër, edhe për qëllime tregtare, të më vinë një njerëz i aftë për punë, se do t'i vinë Kikës nesër
Nuk e di çfarë do të vinë. Po kika, e kishte edhe një plan B me këtë talent show që do të bëj. Po si anti-vlera ka. Po jo, anti-vlera. Atë do të bëj talent show do ecën. E kam parë, kam parë. Ta, ta komentojm pak edhe atë skenën e It's My Home, e cila bëri që të dal nga ekrani televiziv, po thej që në YouTube vazhdon të mbetet. Po. Po, ndërkohë dhe ne do ta ndjekim. Fabian, na thuaj pak tek ne, se programet tona kanë qenë më të rënda se sa aq. Lexojmë, ndjes dhunë presion psikologjik, It's My Home ndërpritet transmetimi televiziv, titujt e mediave për këtë ngjarje. Po, pra, unë mendoj është rast jashtëzakonisht i rëndë, por në Shqipëri ka pasur dhe më të rëndë se sa aq. Ku në Shqipëri apo në Kosovë? Në Shqipëri, në Shqipëri. Mund ta themi se unë mendoj që Kosova mund të jetë më shëndetshme se ne. Big Brother. Po Big Brother ka qenë një fazë ardhmër, tmerr. Po. Nuk e di, dilnin poshtë me turma, edhe zieshin brenda, zieshin dhe jashtë. Me Shkopin. Po në Shqipëri. Po në Shqipëri. Po në Shqipëri. Po në Shqipëri. Po në Shqipëri ka qenë dhe më e dhunshme. Pastaj Bigu mësoi nga aty dhe filloi, i rregulloi dhe i nxirrte më njëherë, domethënë i kapnin për një herë në kohë. Por reality show këtë ka rrezikun, pra nuk e kontrollon ti ato, ai mund dalin sepse janë në një presion psikologjik dhe ti ke pashmangshme. Dhe kanë shkuar thash deri në vetvrasje në vende të tjera. Jo të ne. Ti je dakord që u ndalua transmetimi It's My Home? Po patje, un jam dakord të përpendet gjithë. Këtyre si koncept. Tash ti vetë shihni çfarë po flas. Ato janë shumë i qartë sepse do dini edhe ju të dy goca nuk do punoni me gazetari, ma besoni. Do vinë dy me bikini dhe se nuk do merret, e di çfarë është reality show. Nuk merret njëri me contentin, merret me pamjen. Po sulëritër, po shitë, po zgjor. Ju pse është ndërprej It's My Home? Vemi sy e vesh. Në Kosovë fillon Big Brother VIP Kosova, që ka klan Kosova. Që është alfa dhe omega e medjave, sepse ka dy kaplorët më të fuqishme, Art Motion dhe Kujtesën. Dhe normale që First Channel është televizion privat, që është heqen nga një pronar që ka vetëm atë televizion. Dhe kam bjetu me të hyrat e YouTube-ve që ne kemi dërgu. Për me i siguru vëmendje, Big Brother, Kosova VIP, si e ka, është dash të eliminohet nga tregu It's My Home, sëpse fillim të torit. Për këta arsye, ne kemi marrë nga Komisioni Pavarë i Medjave largimin nga opcionet televizion. Ndërsa, Big Brother VIP Kosovës, përveç që është leju kanal ekstra televiziv, është leju edhe platformë 2 orë që brenda klan Kosovës. Kjo është realiteti pëse ne jemi largu vetëm për mos me arrit njëtin koncept, sepse Art Motion është i licencuar nga Komisioni Pavarë për Media, si kablor, dhe shtrihet në 70% teritorit Kosovës, ku ka kanalet më të frekuentuara si qënë Euronews dhe të tjera, dhe është darë që First i bëtë dalje me It's My Home. Konkurences. Konkurences për me mbet Big Brother Kosovë. Shpresojmë që të kishë sukses në projektin për vlera, tashmë që jam e sigur që Fabiani dhe ta kishë. Unë jam shumë i sigur dhe Fabiani do jetë për dhe jetë bashkëmëtori më i mirë në talent show. Ne do... A e shkene sërë në këtë jetë për talent show. Në talent show, në shumë si do jetë talent show. Në talent show, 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 në Ta vazhdoj, Fabian, tha, mesajin të dha, do dojnë shumë që të shpresoj shumë që Kika të në bëj emisione me talentin që ka drejt këtyre parimeve. Do t'i ndihmoj. Fabian, e një që qafe Kikën. Ja, doli Kika nga kjo rrugë, po i kje dhe një 5-10 si Kika. Ne të shpresojmë të prodhëm disa Kika të rinë. Me ka një, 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 me Pa të debatuar sa të besoj që shumë jo gjatë këtë debat. Juve luftoni për vlerën se do të dilni nga tregu, do ngjelni për punë. Kështu ne e mbyllim edhe për sot këtë emision.